Ka përfunduar ndërkohë mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, e cila është karakterizuar nga debate kryesisht me zotit Nalbati dhe zotit Shehu. Megjithatë, do të kemi një komunikim tani me kolegun Osman Stafa për të mësuar diçka më shumë rreth asaj që është diskutuar në këtë mbledhje që i paraprin konferencës së kryetarëve. Osman, përshëndetje. Përshëndetje, Ola. Në fakt, ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, i cili vjen vetëm disa minuta para nisjes së konferencës së kryetarëve në kryesinë e kuvendit, ku lajmi i fundit që mund t'i japim përveç se debateve është se grupi parlamentar ka autorizuar Gazmend Bardhin për t'i përfaqësuar ata në konferencën e kryetarëve dhe ku do të diskutohet në lidhje me propozime që pritet të bëhen në konferencën e kryetarëve sa i përket komisioneve hetimore parlamentare, kërkesë kjo e prej 5 muajsh të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ndërkohë sa i takon debatit dhe çështjes së ndodhur dhe raportuar në News 24, vetëm për pak minuta më herë të paktën, është zoti Tritan Shehu. Unë kam thënë të gjë, që edhe në qofë se ipen komisionet, nuk janë suksese, sepse gjendja dhe situata është përkeqësuar këtë periudhë, me izolimin politik, burgosin politike të zotit Berisha. Pase forma e vazhdimit aksionit, është një gjë që diskutohet, mund kombinohet, mund ketë alternativë.